para pak javësh. Pensionistët e mushtishtit takoheshin rastësisht në përkafeni e parqe të fshatit. Tani ata ka një vend të dedikuar për ta në qendër të fshatit. Qendra ditore për pensionist, po i bën bashk pensionistët e fshatit, të cilët qysh hirët në mëngjes, fillojnë ditën këtu, duke biseduar e luajtur me njëri tjetrin. Ma erët kemi shku në për do lokale, po bashkarisht me krejt, ka pas pak po tërë se lokale tjera. S'kemi pas vend të qendrim për pensionerë. E falenderojmë kryetorin e komunës, që ne ka bon i dhenë, qëtu dhe tash jemi vendos qëtu, po lujmë ma shlieshum, jena ma qetë, mushtishti i ka afer 500 pensionerë. Gra burra, po menoj. Edhe tash jemi pak, me ka edhe një donator me ka bo këto klas të një që, një punon në Gjermani, një smetshala, aj ka kontribuë për këto tjera të kryetarin, veç venin ne ka lëshu. E tash pensionirat jenë matë lumëtur, matë mirë, veni i mirë, edhe për jashtë në o mirë, verës rrimë në rëpisha, tavolinat i qesmi, do në me thonë jemi matë knaqen se për pare. Vim prej orës 8-12, prej 4-6-7-8, që shka që ashtu ka pak. E për disa të tjerë, të cilët vetëm sa kanë hyrë në këtë periudhë, thonë se janë të lumtur që kjo qendër sa do pak undimon për të tejkaluar më lehtë. Pavarësisht profesioneve që kishin deri në pension, ky vend i bën të barabartë të gjithë. Kam shumë kohë pensionit, kam kalu në për lokale këtu që janë, tash për fat, në ka hapë kjo mundësi, me i bo një kryetarit mundëshme, me investime e kanë renovu lokalin, po dhe i donatori falinderi që në ka me mobilim e dësene në kanë ndimu, tash jemi pak ma. Kemi një stacion, kemi një vend ku mujna mu gjetë, ku mujna mu taku me shok, lojnat nuk janë kushti qka, për lujmë sha, lujmë letra, takomi në i takim, e kemi mundësit e mira këtu, i falinderomi. Tu mirë jemi, gjojmë kolekte jetës, shatit, a janë, a kanë qenë në përfunkcione, a qobanë, a punëtorë të Zvicrës, të në jemi koma të këto. E njën vetin shumë të relaksum, shumë kushtet i kemi. Me të zemje, me televizor, me wireless, me gjitha internet. E mujtë dhe këta qeverisë më në ndimue, jo vesh neve pensionjarve, po edhe të krejtve pak me na, onë na i farë mundësi, na i farë bugjeti, me pasë në shkapë thotë këj kolega, na i ekskurzion me shkue, të anë jemi pak matë të asë, se pensionit janë shumë dvogla. Si pas kryetarit të këti fshati, Reshat Selimi, komuna kishte ko që kishte ndarë një hapësirë të dedikuar për pensionistët, por për kompletimin e saj me interiar të mirë, kontribuoi një mërgim. Gjendëm e pra një objektit, i cilë është përëruar para disa ditësh, është qëndrimi ditore pensionistë dhe fshatë mështishtë. Fatkecish, deri kuën kërë është përëru kërë objekt, pensionistë e fshatit tonë, si një komunitet i nderu, një shoqërisë tonë, nuk ka pasë së mund të takua dhe ku mund të kalojnë kua njëri me tjetër. Ky objekt ka qenë objekt i ish qendrës mjekësisë familjare të mushtishtit. Ne fatmirësisht para dy vitev e kemi ndërtu një objekt të ri, do anë komuna Suareke se ka ndërtu një objekt të ri qendrës mjekësisë familjare dhe gjitha shërbimet primare shëndetësore banorë tani morën objektin e ri, ndërsa ky objekt e kemi destinu që tjetë një objekt administrativ i fshatit mushtisht. Dërsa në kuadrë të ati objektit administrativ, një pjesë konsiderushme të ati objektit e kemi nda për fshatën e pensionistëve. Dhe në është një projekt komunal, i cili është para pa, dhe më në është shpallë tenderi dhe gjitha ato procedurat e regull të janë për cjellë, ndërsa kur kemi arritu në fazën e mobilimit, inventarizimit ti, për fatë të mirë është paraqitur një donator, një bashkëvendas civil i cili jeton dhe punon në botën e jashtë në Gjermani, emri i tij. Po ja përmendni edhe kështu, emrin e plot për shkak se është një kontribus i vazhdueshëm i panor për domthonë i vazhdueshëm i mushtishtit dhe i cili kontribon në vazhdimsi për të mirën e mushtishtit dhe banorëve të tij. Ai thotë se mërgimtari Ismet Çala vazhdimisht kontribuan në të mirën e fshatit të tij të lindjes.
ai me vetë kontribut dhe me shpenzimet ti e ka kompletuar këtë objekt, i do të mendoj që nuk do ta kishte pas këtë pamje pandimin e tij. Edhe është shumë interesant deshta diçka kur është fjala e Ismetit, që përmendën edhe diçka Ismeti, asnjëherë nuk ka pritë që ne t'i kërkojmë ndihmë. Ismeti është i përcjell në vazhdimsi ngjarje, domethënë edhe zhvillime në fshat, dhe gjithmonë kur e sheh që është diçka e nevojshme për mushtisën dhe për banorët tonë, ai lajmërohet atë. Siç është rasti edhe për këtë objekt. Domethënë personi i parë që më ka kontaktuar ka qenë unë, e ka shprej dëshirën që të investoj këtu dhe ka qenë donatori vetëm i cili e ka kompletu këtë qëndrim ditur të pensionistëve, i cili po shfrytëzohet në mënyrë domthonë shumë suksesshme dhe në mënyrë efikase nga pensionistët tonë. Sipas ti, pensionistët e mushtishtit janë shumë aktiv. Më së shumti prej të gjithë banorve, ata gëzojnë të mirat që ofron fshati i tyre. Ne kemi një komunitet mjaft aktiv të pensionistëve. Është një komunitet mjaft i madh, një pjesë e konsiderueshme e tyre shumë e madhe është njerëz që kanë dalur kohëve të fundit në pension, pra mosha e tyre është aty rreth 65-66 vjeçare dhe janë një komunitet mjaft aktiv i cili i shfrytëzon gjitha të mirat dhe gjitha ato që po i bëjmë fshat. Ne kemi ndërtuar këtu edhe disa shtigje të ecjes se disa shëtitore, është shumë interesante ku gjëra që nuk i kanë vrejtë të fshata tjera, e kanë vrejtë që frekuentuesit më të shpeshtë të aty në shtigje dhe të aty në shëtitorë dhe të aty në shtigje vtjecës janë pensionistët tonë, të cilët në vazhdimësi grupe dalin dhe e shfrytëzojnë dhe më thonë këtë arjen e pastër dhe këtë ambientin e mrekullueshëm të bjeshve të qarën, ku është i shtërirë fshatin mushtisht. Komuna Suarekës në vitin 2022 kishte përëruar ndërtesën e re të qandrës së mjekësisë familjare në Mushtisht. E tani ish ndërtesa e QMF-s. Është shndëruar në qëndrim ditor për pensionist, e cila do të menaxhohet nga shoqata e pensionistëve të këtij fshati.